kom shpjegu dhe po e përsëris, mbulon të gjitha lamin. Kryesuesi i Këshillit për Mbrojtje të Konsumatorit, Sherif Fejzullahu, tha se kërkojnë që të zgjidhet çështja e interkoneksionit. Sipas tij, institucionet e Kosovës nuk duhet të heshtin për këtë bllokadë që po bën Serbia, ndërsa u shpreh provendimit të qeverisë për aplikimin e tarifës 10% për mallrat nga Serbia. Nuk mund të heshtim qytetarë dhe konsumatorë, kur neve na pengohet interkoneksioni 400 kV nga Shqipëria dhe Kosova sot ballafaqohet me reduktimet e energjisë, kurse neve kemi mundësi që me interkoneksion që është veç i ndërtuar por pengohet nga qeveria serbe, neve dëmtojmë qytetarin, konsumatorin, fëmijën, industrin, energjin, familjen dhe jetën stabile të konsumatorëve tanë. Nëse prezidenti ynë Hashim Thaçi e kërkon paqen me dialog dhe kërkohet për të vazhdu dialogu, duhet të bazohet në këto arsye dhe kërkesa të prezidenti. Ndërsa antari i këtij këshilli, Selatin Kaçaniku, tha se vendimi për taksë 10% do të ndikojë në rritjen e çmimeve të produkteve. Parasysh rastin e TVSH-s, tatimit dhe lërë dëshuar, kur qeveria Kosovës ndaj disa produkte e hoqe 60%, ndaj disave i hoqe 8%, ne si qytetarë konsumatorë nuk e kemi shijuar uljen ose heqen e TVSH-s nga shumë produkte, nga të gjitha produkte. Në të gjitha produkte e liruara nga TVSH-ja, ne mbetëm pa ato 8% ose 60%, sepse i morëm prodhuesit. Pra nga kjo përvojë nëse nisemi, ne kemi frikë se do të kemi rritje çmimesh. Këto komente u bënë në konferencën me temë të gjithë bashkë kundër dëmeve që vijnë nga Serbia, në të cilën u tha se ankesat e qytetarëve për produktet në këtë këshill janë rritur 50%. Një në nën duhet të gëzohemi se është rrit besimi në institucion, por në nën tjetër mund të vlerësojmë se ende ka dukuri negative në fushat të ndryshme të cilët konsumatorët i hasin. Në këtë konferencë u tha se pritet që në 34 komunat të Kosovës të hapen zyra për mbrojtjen e konsumatorit.